Përshëndetje për gjithë juve që vazhdoni shoqëroni me Koha Vizionin dhe me Glam Radio. Po shpresojmë që keni pas vikendin e mrekullueshëm, po shpresojmë që keni ardhur me energji të reja këtë javë. E nga ky moment deri në orën 18 jeni me emisionin Drive Me Crazy, deri me orën 17 jemi në Koha Vizion, ndërsa tutje vazhdojna në Glam Radio. Edhe sot si çdo ditë tjetër të re, unë kam gjithmonë një kolege të re. E sot du me prezantu kolegen time më të re këtu në studion e Glam Radios, Fiona Gjema Troshupa. Do duar troshkitje tjeta. Çdo javë ndryshon kolegët. Po, çdo ditë javës, po. Me energji të reja. Po. Me 15 gradë po e fillojmë edicionin e sotëm, një ditë shumë e mirë na ka shoqëruar gjatë që prej mëngjesit në fakt edhe nga nesër. Po shihet që ka me pas rënje të temperaturave, kena me pas një 2 ditë me shi, kështu që përgatituni mos thoni na zuni papritur. Policia a ka pas hiç dënim majten? Ka pas mjaftu shumë, po. Papritur më kujtu me njëherë puna e gomave. Halo si ka ndrua? A ishin të ndru plata? Plot to se pode se lokacionet dhe stërmbushura. Nejse se dolem jashtë temës. Shpresoj që keni pas vikendin e mirë, edhe një javë shumë më të mirë me pas përpara, edhe pse do të kemi shi, ju lutem bëni kujdes se e dim që komunikacioni bët një tullovi e vërtet kur ka shi, edhe na shkrihemi si popull, e kemi kështu pak në gjak. Jena pak që ashtu po. Nejse, edhe sot e kemi një temë tjetër që kena me e diskutu bashk. Nuk po flasim në përgjithësi për jetën ose për diçka që nuk ka ndonjë afat, po flasim pikërisht për këtë javë. Çka keni vendosur këtë javë? Kemi ndru ndonjë vendim të ri përveç ndrimit të gomave? Po mi ndru gomat me dalën ato dimnit. A keni vendosur me bë diçka ndryshe këtë javë? A keni vendosur me fillu diçka të re këtë javë ose me ndryshu ose me ndalu? Domethënë çka do të qoftë, a ka diçka të re këtë javë që keni vendosur? Kështu është pyetja. Ti cim çka ke vendosur për shembull këtë javë? Unë e kam vendosur këtë javë, domethënë më u kënaq me ndëgjues ton, me telefonues ton, me kolegën time matresht, një kolegë e re, edhe që një këngë mirë që ka fillu me na ngrit disponimin, Yll Limani dhe Tajna, po e hap emisionin për këtë javë. Ne ju presim me telefonata dhe me informata rreth komunikacionit. Për ndryshe për gjithë juve që po shoqëroni me Glam Radio në Koha Vizionin, tani jemi drejt për drejt edhe në YouTube, Glam Radio 86, Koha.net dhe në glamradio.fm. Kështu që keni mundësimin na ndjekë edhe përmes këtyre platformave tjera përveç në Koha Vizion dhe në Glam Radio. Komunikacion me kolon është qasja për dekreti i Çaklavicës në drejtim të Prishtinës, po shihet me kolon, pastaj e ngarkuar është pjesa poshtë Vetërnikut, edhe mi u qas rrethit me flamur dhe nënkalimi deri tek rrethi Duplex. Mi u qas rrethi Duplex ka kolon nga fshati Shkapaj, po shihet pjesë e ngarkuar kjo. Këtu edhe informata të radhës që kanë arritur në 04997898, ndërsa Petrol Company po ju pret me derivatet macilësore, ku mundri me shku mirë mbush makinat atje me derivatet macilësore që bëni më shumë kilometra, po edhe mundri me vërtetu vet. Përveç asaj na po ju pret edhe me lojë shpërblyese, çdo blerje ose rimbushje makines me derivate vlerë më shumë se 10 euro merr një kupon, 22 kupona, 33 kupona, edhe mundesh mu bë fitues potencial i veturës, edhe po në ato vende ku ka bie pi restoran, po bën ja vetës një të mirë, aty ndalu pak edhe shije far kafe, far drekja. Çe telefonata që po të pret Fion. Alo. Alo, Çazimi. Hajde Çazim. Përshëndetje. Përshëndetje. A je mirë, që kalove këtë fund javë? Mirë, a këtë qyrë futbolit. A ke këqyr futbol, ke pas që ka me këqyr. Fitaj Kosova se për Slovenin s'po banin. Ani shumë për të nëson Slovenin. Po. Slovenia i kalon një korë, vetit. Miot. Çazim, këtë javë që ka ke vendos me bo? Me mujtë Zvicrën 6 herë. Ka me qyrë futbolin. Kime qyrë futbolin edhe këtë javë. Po? Me Kosovë. Me Kosovë. Qysh po mendon që ka me përfundu rezultatin? 6-0 për Kosovë. 1-0. 1-0 për kënë? Për Kosovën. 1-0 për Kosovën. A mjafton? A me pik? 6-0, kalzova në sa. Sa pik na duhen? Na duhen 3 pik, një fitore me gol diferencë 6+. Për një me? Po. Për me shku direkt, për ndyshen play-off, kena pun, po. Për direkt. Hajde të Çazim, faleminderit. Knaqu shijoj ndeshjet. Duhet me kod 3-0.
Okej. Po që sa mas qaroj Cimi që do 6 gola minimum për me shku direkt, po s'ka lidhje, nuk ka lidhje, më thonë atë 6 Mujna dhe në japon. play-off, a? Jo më pi Kena japon shansa. 6 pi japon. 6, okay. 6 pi japon, Qasim, faleminderit, përshëndesim. E mirë Zvicra, e Krete, anek ne na kanë animuar. Krete, amu në futboll se njohëm kërkan. Jo, para Kosovës Jo nuk jam, janë kërkush. jo jam futboll se njohëm kërkan çashtu jena na. Am ju prit ju presu mire, ju përcjellu mire, Krete ju vina qesu ka me pak, hangre. e. Krete vina ka pak, a mo merr vesh, a mo në futboll s'kena çka mi u po. Jo. Inë shiligon. Çaj vjen ajo? Na falni. Ai pas kem mësuar një treja. Po mu dash se Se pak se njeh vin këto, atë ne do të mja bo se cilët, atë Me në janë shiligon, rrugën ka faleminderit pak, e. çikete, shumë mirë që po shkoni, atë s'e kem problem. Veç ta përsëris edhe një herë temën, këtë javë vendosa të ... Jo e vazhdoni fjalinë edhe na tregoni çka keni vendosur këtë javë, nëse rastisht keni vendosur me rimodelu shtëpinë, me ble diçka tre për shtëpi. Mos harroni me shfrytzu ofertat e Enzës, se ka nisë me Black Friday që në fillim të nëntorit. Keni zbritje 30 deri në 70% në shumicën e koleksioneve të Enzës, kështu që shkoni atje, shfrytëzoni zbritjet, edhe pse jo me kriju një set që çdo që keni dëshirë, i kombinoni, i merrni me super zbritje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush na përshëndet? Shemsiu për Mitrovice. Shemse si e si kalon? Mirë, ja, këtu. Si e kena Mitrovicën? Mirë, është, po ha mirë. Po më vjen mirë. Se kjo është e emi të unjane. Që të e pata avion s'di që shonala. Se sot të nditën. Po të nditën, s'di që është më ka shterë zoni. Ajde Shemse, tregom këtë javë vendosa të, çka ke vendos këtë javë? Me pushu edhe këtë javë edhe të honën kësmet i shala më janë njës punës. Të hanën tjetër, po menan? Apo? Alo? Të hanën tjetër, apo thu? Au, Shemse, mu nu me thirë, nga Po, më tima Shemse. aty të kumë thirë. po mu më ke thirë, vë. Mu më ke thirë, pse kanë dashte me thirë ti. Jo mu nu me thirë, ka në halakam kjo emisioni. Ja pas ke hu, qatë s'ka lidhje. Jo, to problem, jo, Ani, çfarë s'është teme keni problem. thënë? E kryetëm na me teme, na kallzove. Jo. Faleminderit, po të përshëndesim shumë. Pushim mjekësor kam qenë, kam bo një operim. A është me sukses? Pak ma mirë Shna. po ndihna, Që- e kësmet honën ja filloj punës. Hajde, javë të marrë, punë të marrë. Faleminderit shumë, po të përshëndesim shumë. Shëndet. Ton kalofsh mirë. Ka njerët përzihen që shtu telat, po s'ki çka me po, se po kalusen. Prishtina Ticket.net është operatori më i madh në aeroportin e Prishtinës, edhe për juve që po vini për me përcjell ndeshjen, po, nga Gjermania, Zvicra, Slovenia, Suedia, Luksemburgu, Parisi dhe ana sjelltas, keni fluturime përmes Prishtina Ticket.net nga operatori më i madh në aeroportin e Prishtinës me çmimet më ekonomike, po. Kështu që futuni tek Prishtina.net për juve që doni me rezervu bileta në ato destinacione që i cekun pak më lart, a din. Sa i përket komunikacionit, edhe njerë pju tregoj se pjesa poshtë vetrënikut është me kolon deri tek rrethi i ambasadës amerikane, hyrja në Prishtinë me kolon deri tek udhkryqi i katedrales, me kolon është edhe pjesa rrugës Agim Ramadani nga komuna deri tek udhkryqi i Menzës. Këto janë informatat që kanë arritur në 049978. Alo, përshëndetje. Jena live, po? Përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Një gërbetçar prej Zvicrës. Ty sheko emri ky gurbetçari? Amiri. Amir. Në Shiligon. Ja, në Shiligon s'kam çka të Prej bëj. Zvicrës ta. Po, prej Zvicrës, një mirë. Mirë, faleminderit. Tregom ti çka ke vendosur këtë javë? Unë këtë javë ku vendos me orë enkës nesër për lojë. Me shyrë lojë, po. Bravo, Me shyrë bre. lojë, Po. Qysh janë shpresat? Çka po shpreson? 2-0 për dardanët. Okej, me do vazhdo për thur Zvicrën. Inshallah. Gjasht na po thojmë që ka nevojë. A është ashtu që e fjala, kështu mi kërku falje kur dojna? Jo, kënaqësia jam kish me kon më u kthyet haku që ne i bën ata 4-0. Po dhe thash na 6 mi avon këtu. Mi thonë që na mujna edhe 2 ma shumë ja vjep. Po, nëse 4 më avon, i shkon mirë, si shkon keq, a di? Po, Na knosh me gjithë me pak. Po, gjithë Kenti. Do me thonë po vjen enkas për lojën me pak këtu në Kosovë. Enkës. Bravo, Bramir. Nesër, Arblone kam në orat. Hajde shpresoj që ki mu kënaq, ki me kalu mirë, edhe pse jo me mri rezultatin që po vjen. Mos me shku Faleminderit vështimi. Urej që ashtu që t'jetë mirë.
Faleminderit shumë. Përshëndesim. Ju rajshnet juve punë mbar, kalofshi. Gjithashtu mirë se vjen. Faleminderit. Për këdo që niset për Kosovë ose edhe për ju që jeni në Kosovë dhe niseni drejt vendeve evropiane, për çka do të qoftë, mos harroni me pas IPKON me vete. Përveç numrit këtu që mundeni me përdorë dhe me parapagim edhe me shfrytzu super oferta që kom ju tregu pas pak për to. Internetin mundeni me shfrytzu kudo që shkoni, pa bli esima, pa pas nevojë me u ngatru, thjesht me një kod e dërgoni edhe zgjedhni pakun që keni nevojë, edhe me një kod keni me pas internet kudo që shkoni. Kjo nuk vlen veç për rajon apo edhe për Evropë, por edhe deri në Amerikë nëse shkoni keni me pas internetin me veti me IPKO. Përndryshe ju që jeni me parapagim, e dini tashmë e keni tip mini, tip super edhe tip max, varësisht nevojave tuaja për minuta, për internet, për mesazhe, zgjedhni pakun që keni nevojë me IPKO. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Kush na përshëndet? Gjyshe aje. Gjyshe si kalon? Që e mirë të ndëgju juve që të e shiku. Fiona po të bënd fala shumë. E vërtet. Faleminderit. Edhe ti bëni fala. Faleminderit, këtu jam Gjyshe. U mërzit shumë që si ra me fol me ty, po ka një herë që shtoj Gjyshe. Do të ndru pa krenin. Apo do me fol? Arsimën kam që me fol edhe me ty, jo bish me Fionën. E di, po kjo diqysh të ka për zemër. Po, e ti ju, a? Ju po, veç kjo ma shumë, po veç që ashtu po thot kjo. A penin Gjyshe? A ne, normal që femnën e përkron. Po de, për qata dhe ja kum longë këtë farë pune, hecë po shtyna më me thë. A ne më së shtyhes. Po i Gjyshe. Orna. Këtë javë vendosa të, qka ke vendos? Këtë javë kem vendos, sidomos sonte me përcjell Big Brother. Tash mos po na ik, që kjo lajmë. Ja, si për me e hecë. Okej. Edhe nësër proma të përcjellim Kosovë, Zvicër, shpresoj që të kem fitore për këtë zore kemi. Me kone kena zore i Gjyshe? Zërë theshin me Suedin, a ne e knej. Zërë me Slovenin, edhe ato. Po qëfar zore i Gjyshe? Dhe a i ke po qëfar djelë si Luana i kena? Ja, shumë mirë. Pa leje Gjyshe, kongë nuk kanë zërë, se më nuk ka zërë, tash pjo vjen zërë aty në atje. A ju e fës i Sloveni se këshirë ke thëjke, i kum një mu, thëjke, po i kum një mu, mi shti që që nga bënë. Për cëllën prom, Shqipnine, po veç po qysh jo, po tash të Anglia, tash mos janë zërë funën edhe ti Gjyshe, ka dale. Falimderit shumë që na ke thirë, po të përshëndesim shumë. Hade qa. Përshëndesim në juve, e shala një fitore nësë proma. Auf Wiedersehen, falimderit shumë telefonat. Se në ashtë tajnë të nangu, se këtu ishin ata të Zvicrës. Jënë shku me ushtrua në esen ashtë tajnë të nangu. Shqipen garante kanë mësu. Po, ata në autobus ja kanë lëshu aty. E aty koplët, ata ja përkthejnë. Ja përkthejnë, ose kanë mësu, se ki shqiptarë Zvicrë. Mali, shoku jam i ngushti ma ka tërgu një foto për na tregon për pjesën e rrugës nga të ndërtesat shumë ka çap. Dhe këtu që u bo, me vazhdu tutje për në qendër në rrugën Luana Radina i qenë ka pjesë shumë e ngarkuar me kolon në këto momente. Pastaj e ngarkuar është qasja për të krethi i Çaklavicës edhe në drejtim Prishtinës edhe Anasjelltas. Kolon ka dhe dalja autostradës në Vetërnek, kolon ka dhe rruga Agim Ramadani nga Ullkryqi Menzës te komuna dhe Anasjelltas. Këto janë informatat e radhës që kanë arrit, ndërsa për juve që po mendoni mu bo me një super vetur e cila i ka 10 vite garancion dhe vjen me super ofertë, shkoni tek Auto Trade. Atje keni vetura Toyota që vinë me 10 vite garancion. Para se me vendos mu bo me vetur, shkoni bëni një test drive, tani folim. Që telefonata tjetër. Alo, përshëndetje. kush telefonon? Nuha. Hajde Nu, që shje? Mirë, me ju e shumë mirë. Faleminderit. A kina i koment ti për lojën, se janë se me fol për lojën për fillimit e emisionit. Nesër kina me fol më shumë. Pa pas lojë dhe ka me pas lojë të mira, kështu që s'po kena çfarë pa fol. Ma mirë se sa për diçka tjetër. Moment kras. Për lojën kam koment mirë, po kismet nesër do të jem atje, do të shtyrim lojën. Edhe këtë javë vendosa me ju thirë juve me auru e cimit edhe ty Fion fitore ndaj Slovenisë. Faleminderit. Kanë ngre komën zhag edhe nesër ndaj Zvicrës. Inshallah i kanë qashtu kom të leta se me kom zhag. Ata Slovenisë ishin kon. Qashtu thët ajo thondja mos me cim. Po mirë e thete. Ja, e ti mirë ekip, po ka qef kolegu i me boshaka. Nu, po urojna që ki mu knaqë edhe ti edhe me të shpërbljus timi. Me ja bu një 6 golla tim. Ata një fshat mirë. 6-7. Që i bojnë 6 golla, nëse i bojnë 6 golla,
Unë e që këne i flok kam i 0, edhe Fionës këna mi aprej pak flok që të në studio. Jo, nuk guxoj për jetës. S'ka lidhje, jetën e marrim live këtu. Vish pak. O, heq. Vish mojet bre. Më në shty mu rrubën që ka dush. Ja po që ne kam i po, 0 kam i po. 0 kam i po. Ja bojna një shqipojnë qëto anash. Tim që i gonë 6 gola, unë e kam u këthy në Gjermani komzi. Qka jetë të thonë, hajtë se vi bashkë me ty, Nuk s'ljove. mos jep si premtime se kur nuk i dije, topi rumbullak është. Po qashtu. Minuta e dytë, një gol, Edhe një ai shkoi karton, në një kush. Indonezi me propozu, po. U kry pos me biciklet. U krynu, falimderit shumë shka këtir. Knaçu, faleminderit. Aufi dërze. Apo shkojna mëre. Ku me shku? Me faloje. Nëse gjejna bileta, do më thonë, mu po më vjen shumë mirë që shumë prej bashkëdhëtarëve tonë pas kanë siguru biletë se ka qenë, do më thonë, një super garë për me arrit me marrë një biletë, dhe po vjen shumë mirë që ka ardhur koha që me boj luftë për bileta, me pa kombëtaren. më thonë për para e ke pas edhe pa pare, heq edhe vish hajtni bre, edhe ka një qaj pjavë qesim, edhe ralli ke pas, pak ju në kanë ata tifos. Amo definitivisht edhe kategoritë tjera kanë nevojë për mbështetjen tonë. Shumë shpesh unistenishat ose i kanë ndeshjet pa pagesë hiç. Ju kanë do lojt mira tunis të nishave që ju kanë, edhe kanë nevojë shumë për mbështetje. Merri fëmijët, familjen, po. S'ka më rëndësi. Është më rëndësi. Ndeshjen e fundit që kam qenë me pa kanë hub, po si do që tjetër kanë pas një përkraje. Knacike, ha? Po është dasht pak më shumë me qenë. A ke knaci, ha? Po. Alo, përshëndetje. Momentin me kthy. O, përshëndetje. Krejtë presin që atë moment. Ku është përna përshëndet, Abedin? Apeden? Qështë spedi, Abedin te? Po pedi. Ku jete? Borë po na vjen. Ku bre po vjen Bora? Valoj, Gjermani. Ku bre në cilin vend? Stuttgarda? Po. E u që pi beka mas 3 dite edhe të na Borë po beka. Pretne ato të sigur të kene. Po, se qka nesër mas nesër shi, po Borë nuk pe... Atje 5 gradë ku ka cem, -2. Mas 3 dite vjen këto. 5 gradë ku ka atje, -2 minimalja. Vish pak një... 3 ditën, 4 ditë atje pretne. 4 me të 21 ka Borë. Pa. Qështu po thot arsimin nga instituti për shfar Bore, 14 gradë koka. Ftoft koka atje. Ftoft atje. 4 gradë është qitash. Real feel koka -2 para mendo. A je ftofis? Jo, ajo, rëndzat e kim rana. Hajde të regom a për temen për shka po flasim, po? Këtë javë vendosa të? Këtë javë kom vendos gumat e dimnit me ngjit edhe pajisje tjera bashkë me guma. Ko ke vënu pak? Pas kanë zonë pa pregadit? Jo që tash tim, që tash për shka bigjes. Kur është atje aja fati fundit? Ska nes. Pa i të na nuk është dëbëzdashpe, se nëse ki e profil ballë, nuk edhe me dverës me gëmë. Motin me vizore atje, ndryshe e kanë. Okej, nuk është të këtu dhe me thonë deadline-i me të 15-in. Ja, s'ka atje. Edhe me dalë qëllimisht me dënu, dhe me thonë kështë i ka. Ty letë në zemë, kështë i dalë në dimë, kalzën. Nëse bën deshje, atë është përzërsia jote. Halo ma e madhe. Po, qatër të kalzën. Mesëm. Falimderit Abedin, po të përshëndesim shumë. Ju përshëndesit mërkullu shumë jeni. Falimderit. Shumë falimderit. Është e menqur se është për Gjermant. Për që ata po thu që është e menqur. Ata janë të vedishëm, janë të ndërgjeshëm, janë të përgjeshëm komunikacion, edhe e din që nuk bën. Pra atje thashun. Te na, kur bjen bora e parë, do me thonë ma shumë ki vetura tu skiju. Ka njerit që një mujdet i ka qitë gumat e dimnit janë. Pavarësisht që s'kemi as shi, as bor, as kur gjë heq, ligji do të më respektu dhe për këto e përgëzoj shumë policinë e Kosovës që kanë dalë qëllimisht me këshyr kush e ka respektu ligjin. Jeni vënu për do da. Se? S'kan mujt mi po. Nejse detash, kush ka pas fat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, me kë po flasim? Njazi Sadrijen. Edhe një ramërin? Njazi Sadriu. Për nga për në thirë? Po, për Gjermania. Për Gjermanisë edhe tim. Hajde të regom këtë javë qka ke vendos? Këtë javë vetëm më qëtice për në bjen borë, ftoft, edhe son të lujen me qyrë. Nesër është loja. Nesër është loja. Big Brother son të është nesër loja me qyrë. Nesër. Ta që kemi edhe Big Brother të njavën, kështu që e kaloj me të po. Ju përshëndet se para herë që piju të i rri. Faleminderit, Njazi, të presim prap. Prej cilit vend Gjermanike?
E Zigenit. Okej. Pas ka bora atje komplet, bora. Ftoftë të kem. Ftoftë të kem shumë. Sa po na tregoj edhe Abedini. Faleminderit shumë, të përshëndesim. Faleminderit ju. Hajde që të mirat, faleminderit. Nëse ju që e keni ftoft në shtëpitë e juaja ose edhe nxat, kur doni e bëni ashtu, kur doni e bëni kështu me modelin Matri të Mideas që ka inteligjencë artificiale, kondicionerët me inteligjencë artificiale që ju japin mundësi për me kursy më shumë energji elektrike, edhe mos harroni që këto kondicioner i keni në zbritje tek Midea. Aha, pas ka shku telefonata. Okej, mos i ka shku telefonata, s'po hupim kohë edhe unë e Fiona ka dal deri në Albi Mall. Për në vendlindje me zemrën plot dhe mendjen tek e ardhmja. Sjellë kursimet në Bankë Raiffeisen dhe përfitoj interes preferencial për depozita me afat. Besoj kursimet e tua bankës së sigurt me tradit mbi 139 vjeçare. Askund si në shtëpi. Banka Raiffeisen. Make it happen. Kjo është bota e përjetimit jetësor. Përjetimit që na ka ofruar shumë. Na ka mësuar qysh mu vesh bukur, qysh mu dok tri kur i bojmë do vjet, e qysh mu dok serial s'kur duhet, qysh mi kombinu ngjyrat, e qysh mos me pas komplekse. Na ka pru premierat e filmave në të njëjtën ditë me krejt botën. Në fakt, na ka pru botën Kosovë. Na ka mundsu mos me pas nevojë me kalu kufinin për me bleni setër të mirë. Shkallëve ka me nejt, e lojt më interesante që ta shilujmë krejt. Na ka kriju shprehje me familje mos mja huq as një vikend. Na ka mësu me bë dhurata speciale. E me kalu kohë kualitative me fëmijë. E me gjetë ushqimin më të mirë e më të freskët në vend. Që besa edhe online me porosit. Me padurim me prit Black Friday në dorë. E ndjetor me dhurata me i gëzuma dashnit. Shumë qka na ka mësu. Po mas shumë ti. Na jemi mësu me ta. Albi Mall, gjithmonë vendi familjes sonë. Mos u mërzit në heq në bankën tep, kemi marrë kredi për darsem, po martohemi, po shkojmë muajnë e mjaltit, edhe kështu do të krijojmë kujtime të reja. Drive Me Crazy, në Klam Radio dhe KTV. Në Klam Radio dhe në KTV po rikthehemi nga Albi Mall, për ndryshe po i keni do zbritje tash Black Friday, kësi mundri me shku me vizitu Albi Mall, po paraprakisht unë e dua edhe njerë mi u rikujtu se ku janë ato pjesë më të ngarkuara në komunikacion nga informatat që po vazhdojnë me arrit në Viber me foto në 049978 na tregojnë se qasja për dekreti i Çaklavicës në drejtim të Prishtinës është pjesë shumë e ngarkuar. Fush Kosova tani me kolon të gjatë po shihet nga zona industriale Tutje deri tek rrethi Fush Kosovës, pjesa poshtë Vetërnikut edhe mbi qas rrethit me Plamor dhe nën Kalimi deri tek rrethi ambasadës amerikane, pjesë me kolon, dhe rruga Tirana është me kolon deri tek rrethi prapa stadiumit Fadil Vokri. Këtu janë dhe informatat e radhës që i kemi pranuar 049978 për ndryshe për juve që i dëni derivatet më cilësore që i bëni më shumë kilometra, mos harroni me vizitu Petrol Kompanin. Atje i keni derivatet shumë cilësore, po edhe mundeni me pa sa po shpenzoni, qysh po shpenzoni, sa kilometra po i bëni, sepse janë derivatet cilësore, dhe njëjtën kohë mos harroni me u bë pjesë e lojës shpërbyse, sepse secilën ribushjet makinës me derivate vlerë më shumë se 10 euro, ju futeni në lojë shpërbyse për me fitu shumë shpërblime, po shpërblimi kryesor është vetura që po e dhuron Petrol Company. Mu dok që e poshtë edhe një foto që të muslimik fion. Po, që nga pjesa rrugës Ahmet Krasniqi nga Arbria, nga Komuna e Re, për me shku tek rrethi i ambasadës, pjesë e ngarkuar me kolon. Këto janë informata që kanë arrit, po ju presim me telefonata, po ju presim me na tregu se këtë javë vendosa të. A ka naj diçka që ke vendosë, se kryesisht e kena me të parin, me nis fitness, me nis dietën. E nisëm edhe me javë. Sot me Fionën i thash javën tjetër unë e kum vendos diçka. Tek shyrja për vendosja ajo që ata që thash.
Du me najtë me Fionin që të mu bodhen dhe dhone mos mu pa prej mirofonit. Unë këto jam, që motit këmë thonë. Motit prej viti 3 ta këmë bo. Pa e lash, hajtë sot, hajtë nesër e Fion si krejt shilona. Prej viti 3. Për viti 3 së më këshim pa, mo. Vitë syzat më këshim pa. 049-978-978 edhe njerë numri i telefonit. Na të regoni se qka keni vendos këtë javë. Ose nuk do me thonë vishë këtë javë, po këto e kemi marë si shambull. Kush nga ka thirë? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Derum. E kanë hub Bosnin keq ata që kanë menu që thirin fund. Jo na menu që s'u na thirë më heq. Mu merdi noti që s'thirë çat det. Biç që ata thash ati ti bëj surprizë pak atyne. Po thësha çat det mos po thirrti. Kur çat det? Be kem apenin. Kur çat det? Kur? Se pas keni emisionin na. Florimi more. M'fal. Prapë Po thos që më Tunisan. Okay, ma mirë se s'na pas kengu. Ja, dy ditë kena fol për ty, po nuk na pas ke mia. Ha? Kur ta bëdhone hita. Po je po e. Më shkoj mena qash kur e djeva para forsin të përmen Bigun, shkoj mena thash, a thë me qitë në vota, a fiton Boba Bigut, cili fitojnë. As njona, as tjetra, po. Po, Florimit ka përmen, ka përshëndet, për zemërsisht i ke mungur shumë. Dhe për që ata thash, mus na i dhnuna i sens na ke thirë se, do më thonë, i ka pos do përshëndetje rafal për ty. Ja, më çfarë, jo, më shumë unë jam shëftuar për çfarë të dhënë unë. Ta se dinat. Tash nëse keni edhe ju najtë copë të dhënimit. Po na me na ngutës fort, aty më na si të mika. Çka boni ju nëse ju bën dikush pa drejtësi? Qysh reagoni? Na reagojnë në mënyrë digjitale në shëftuart. Po? A vjen? Çka i bën ajo? Me telepati. Normal për mbledhin të koncentrimin total për mja këthy do më Do me thonë hakmireni. Nuk quat hakmari, nuk quat revansh. Nisaj, si kur të ragokni. Nisaj. Qka i vesh drejtësia? Revansh digital quat. Okej. Qka ke vendos këtë javë jashtë kësor? Na i vizit speciale? Për shtaj o thira, për shfar vizita, shfar bakroqe, unë e kam njësë në fund javë me këshirë filma. Edhe i kom këshirë në serial, besoni, ju për kësha përveru me këshirë. Fantastikisht, bre, shumë i mira. Edhe vishë 8 epizoda i ka, bunkeri miliarderave titullohet, shumë film i mirë, te për serial shumë i mirë, te për diçka. Edhe një s'po di që me përkthy përbes, është një film ish me planet tjetër. Ato që më të këshyre. Ja, të këshyre edhe unë një adja. Qasë i sistemit. Këtë sistem tjetër është. Nuk është për Edhe du me këshyre. Si jena të sistem ti. Nuk jena në orbitën e njëjtë, jashtë të kësor. Du me vazhdu me këshirë filma që t'jo mu të knoqa, di pse? Okej. Se mu ka prish zemja, mu ka prish me të drejten, edhe dikur kena probleme të Gjermania është pak problematike, dikur t'vjen dikush me ta këshirë, se ka shumë intervale, do më ka shumë probleme. Edhe na thanë që temperaturat ishin shumë t'ulta atje? Po, kanë ra temperaturat, do më këtë javë kemi ra me temperaturash, jo burë për temperatura kanë ra. E qysh edhe që prishën në zemja ta? Uroj që nesër ta rëmullojnë se e patën këta arsimin. Apo do në vjen arsimi t'i ndresh? Po, më jam shuajrin. Jo. Se krejt hymë janë disa javë në shta kanë najtë pa në zemje për shkak të një. Nuk e kena na me air, në ka prish display, këj touch display, edhe do të më janë rrupëm duke të tonë se nuk po mujna me bërë si, ka pozit efekt. Ka me pulla. Po, ta kshandru. Jashtë të këtora, ku shëndesim? Jemi shumë gjumë të që si e idhnu me neve, që rikthejesh këtë javë. Gjumë me neve s'ka pas edhe propozime për filma, vazhdo të lutem. Ju rej një fillim javë në barë edhe një javë të mbarë. Faleminderit gjithashtu. Edhe aj që nëse se s'po kthejnë edhe njere. Florimi tha s'jam këtu, s'jam Tunisan. Ani dele në rahat. Kur gjohet se ka ngu. Florim, qa ke vendos këtë javë? Kur gjohet që ka vendos që të me vazhdu me në nguc. Alo? Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni dhe si kaloni? Mirë, jo se jeni? Mirë, faleminderit. Mergjem? Urdhani. E ke po temen këtë javë vendos atë? Qka ke vendos? Kun vendos në fund javës që shkaj me orë në Kosovë e pe Kosovë po t'jeri. Ke vendos me orë në Kosovë? Apo këtë javë?
Ju mordë. Po në për këtë javë po të vesh qa ke vendos. Qa ke vendos me bon Kosovë tash? Deti atë javën kur ke vendos ti me ardhë. E kom vendos vetë mu shetit. Ke vendos, do më thonë të një javën mu shetit. E kjo është i përgjigje shumë e mirë. 2 javë, kam 2 javë veç shetitje. Veç shetitje, okej, mirë pja bëjshë. Falimderit shumë që na ke thirrë. Do është të më përshëndet. Falimderit shumë. Për ndryshe, për juve që keni najfar eventi special, për juve që doni me bo një dhurat mire, keni mundësin në Swiss Diamond Hotel Prishtina. Përveç dhomave, suitave të mrekullueshme, aty e keni dhe span, masazha dhe fitnessin, po të njëjtën kohë aty i gjeni dhe sallat për çfarë do eventi që doni me organizu, do sallat që adaptohen qysh doni jo. 038 22 00 është numri i telefonit për çfarë do rezervimi që doni me bon Swiss Diamond Hotel Prishtina, që gjendet në zemër të Prishtinës. Në me këta kur po vikan lejtarë të Zvicrës, tash të shuhen thonë që pas ka dhe diçka dhe me Zvicër këto. Po, Swiss. Ta habitën trollave. Krejt drita. Po, tani kur shkojnë loja aty, 6 copa. Alo. Fra. Dikush kishton është pothuajse e pamundur. Por e pamundur është bishe e pamundura. E pamundur është e pamundura. Çe telefonat? Alo, përshëndetje. 6 copa si janë kur gjë. Alo. A ti që shpot një nëson? Ndalini televizorin. Se ka e që po të kanë. Okej. Kush je? Apo bisedojmë, apo e lojmë kështu monologu në me bom. Jo, s'pelo. A ti që u kona euforia para luftës kur të shumë telefon? Ata telefonat fix. Ja, që bëshëm. E shifry shumë këta. Ose dhe na i pyetje pa lidhje. Unë nuk na qaverës kur bëshin që ashtu se vishë mojë shatë telefonin, po një farë ke marë, ke shkrujt numrat që ka tu ka kujtu kombinimet numrave dhe e ke thirë dikon telefon. Tu lajmë rejke na i kushallu, të ja bëshe. Nejse na kena pas tjetër loj nga smimi. Një kam, po i kini pas ma të lezet me jo. Ma të rëndam. Alo, përshëndetje. Alo. Oj, Feride. Ferides. Oj, Feride. Fripak. Feride. Pero se po kom qef me folë për fillon është Feride. Qëre disa lemrot Feridja para 3 orësh qëre Prishtina dhe Kosova ko kanë boni koqire të javës globale të ndërmarrësisë për vitin e 13 me radhë. Tash, kryetari, bashkë me ekipin e tij, kanë postu që në mbi 200 shtete dhe 10 milion pjesëmarrës po e shënojnë javën e ndërmarrësisë me mbi 30 aktivitete dhe 25 partner në krejt vendin. Edhe ICK-ja si zakonisht kanë qenë një koqir në partneritet me disa të tjerë, edhe po thot që do të përkushtohemi që Prishtinën ta bëjmë qendër të startupeve, teknologjisë, inovacionit dhe industrisë kreative. Edhe jemi, kemi të rinj të jashtëzakonshëm në fushën e teknologjisë, në tërmarrësisë edhe gjithçka e tjetër. Vetë që duhet në pah me dalë më shumë edhe më dhon më shumë hapësirë. Çfarë telefonon? Alo. Alo. Alo, kush telefonon? Alo. Kush po na thirr? S'pishkoj ka zonë një poshtë thina. Po doja. Hajde bre doj, po qite. O doj. Hajde doj. Qysht kemi? Qysht jemi vra. Se s'po t'ka hije me fola ashtu pak. Si shka je zonë, epe? Ty t'shkon vish me qesh. Doj, qka ke vendos këtë javë? Alla, këtë javë ko vendos veç me bo buk edhe me hongër buk. Eu, doj. Planët që mi paske, diçka tjetër? Nuk jenë të pakta? Por nevoja tjera fiziologjike mos na trego se po bujna me morë me men. Diçka tjetër jashtë kësaj? Se pas ka me trova, ti ti shpesh me shku. Do me shku te vajza. Ashtu pra. Nesat, me vizitue, bukur largi, kom një 400 km, po... Për Bajanak si janë kur gjo, mos bajgore, 400 km për Bajanak. Me rrug të atje i co, 2-3 orë. Te vajza. Te vajza, kështë tha te Baja, thash 400 km, që për vajzën shumë janë 400 km për Bajanak, jo. Po për Bajanak si kësha bëhe sot? Po, desha ta thash edhe në që dita që shtë e ti. Je me pas kujtë e novë, nësë që shtojnë këta gjakovartë. Se di. Se sjena, doj knaqë. Helfe. Doj knaqë, faleminderit shumë që na thirem. Faleminderit edhe juve, ju dua shumë pamot. Edhe na të duam shumë, faleminderit. Tung doj. Unë se di flaka më dull. Edhe mu vish kështu pëshë të fri. Po, kështu vish një farë flodi, so gratë ke?
15, jo më, ta më në shkurta me dalë dhe sot. Alo, përshëndetje. Shkoj nëntori, na halon 15 gradë. Alo, na mon dejnë majtani. Alo. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Kush na përshëndet? Faria. Si jeni dhe si kaloni Faria? Mirë, me thonë se jo bash mirë. Se me Faria, çka kotri? Po, vetës çka ke vendosur këtë javë. Hajde, vazhdoje, tregona çka ke vendosur këtë javë. Këtë javë vendos atë? Te mariniksia ka 2 herë në ditë. Ti vendose ati që ti mjeku? A vendosi mjeku këto? Ti vendosi këto. Mjeku ka vendosë. Pse bre çka ndodhi? O, një vesh, po më bëjmë që shtu qëtë. Po mos ngallë ti gjithçka. Po një më shka mos. Po ja bre më shëllën një vesh, më shëllën, ka dalje pak filtrani, po më që ata për dhëna mos nga një shumë sen. Po, asë mës në një a i që më qërru. Po më s'ka lidhe, vish largohesh për dësaneve që s'do të mi pa dhe mi një edhe ja, kalon. Ja, gjithmonë jam largë të këti javë, s'mirë. Hajde Farie, suksese me iniksione dhe shërim shpejt. Faleminderit, kalofshi. Hajde gjithat mirat, faleminderit. Por ndryshe, unë këtë javë vendosa jo, po ju që keni vendos mu feju, mu martu, me propozu, mos arroni me shku të rubine. Po vendosa, den kishe këtë javë. Mirë që ndrove. Po shumë mirë, më në njëre edhe pse jo, më në tapet me vendos, mi propozu. Me të njëjtin person, po. A martu naj kush një me për zdyti me të njëjtin person? Po hajtë kishe adin pe bojnë alë njerë për fillimet. Përveç filmave. Po ndodh, qysh jo, ka ndodh. Bashkë kisha pas qef në histori me dëgju. Qështu që i propozona për të? Okej. Me të njëjtin njeri? Po, me të njëjtin. Okej, pra në Ruben, ju që dëni me bo qëta, edhe me nga thirë me nga tregu masa ne i qyshunet, keni ato nazat e mrekullushme të shmuara nga ari, po keni edhe gurë shmuar diamantet, mos arani qendër Prishtinës, në Albi Madh dhe në Ferizaj. Alo, përshëndetje. Ashtë kapeta? Jo, ti tërkosh është. Alo. Shka po mdo këtë që... Kape telefonin, kape. O, Florim! Florimi ka thirë dhe që shtu bëbëna. Florim, që ka ndodhi? E pas ka gabim në ka thirë dhe kë. Në gjep ju ka shtu. Po mdo këtë në gjep pa hire. Sa i stirë korë për ndryshe. Alo. Që tjetra? Alo. Ja, sot kejtë anë. Qëka keni mërë kështë? Alo. Përshëndetje, kush telefonon? Agroni. Prej nga më nathira, Agron? Nga Skënderoj. Nga Skënderoj. Qyshe kemi Skënderoj? Mirë, ftoft? Mirë, po alla pak ftoft. Pak ftoft. Ani, do të më bo ftoft stash. Qka ke... Mirë, faleminderit shumë. Qka ke vendos këtë javë, Agron? Këtë javë ke vendos një postaru. Okej. Më bogati për dimër, po i bjena? Jo. Kësmet. Okej. Faleminderit shumë që na ke thirë. Ju përshëndes, kalon. Hajde gjithat mirat, falja Skënderojit. Po tere, qatë. Na të folë këtu për zotin, për pudinga, për proteina. Kur të një proteine madhe atje. Një super protein. Nejse, për ju që keni nevojë në bazë ditore me marrë nga një dozë pak më të madhe të proteinës, por me qenë pa sheqer të shtuar, pa gluten, pa laktozë, sidomos ju që keni ndonjë intolerancë apo thjesht jeni të ndjeshëm ndaj glutenit dhe laktozës, i keni produktet e Zotit në çdo market të vendit. I keni linjën e pudingave me protein, pijeve të ndryshme me protein, me shije të ndryshme, vanil, çokoladë, karamel, edhe i gjeni edhe një herë në krejt marketet tona. Dozat vogla, domethënë jo. Po, jo qyshtaj. Fa gjysën peteri, gjysën. Alo, përshëndetje, telefonata e fundit për ditën e sotme. Alo. Përshëndetje. O, përshëndetje dhe juve në studio. Kush na telefonon? Lulja. Nga na telefonon Lulja? Nga Prishtina. Si edhe si kalon Lulja? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Si e ke pas vikendin Lulja? Mirë, super ka qenë. Po vjen shumë mirë. Këtë javë vendosa të? Vendosa me shku me i bo flokt, po nëse deshta me pyt këtë moderatoren ku i ka bo se po më pëlqen gjyra saj. Te jeta. Qëre, Qëtësimi të tregon ma mirë. Qëtësimi. Më thonë, këtu shien... është një hosi mirë i... Këtu shien do me thonë, so profesionale është ajo qik. A dhe mundëni me pa këto, me vrej. A ti heki të gjustet? Po, jo, s'ka nevoj, ma. Veç zoom. Po, te jeta Baholli. Okej. Lype në Instagram edhe po kryet kjo fakt. Logacioni?
Qa ty te baholt, atë që shqipje? Po, te baholt, jeta baholit e baholt. Po, se s'ka, ajo jeta baholit e limon s'më në të mesh. Lule, për një me, rrjetet sociale e gjen jetën, rrjetet sociale, Instagram, Facebook e ki jetën. Ton kalosh mirë. Hajde gjithat mirat. Kështu erdhi edhe fundi emisionit për ditën e sot. Me sa i përket Koavizionit, se na jena deri në orën 18, mundeni me na dëgjua edhe përmes glamradio.fm, glamradio.fm. Edhe mos harroni me bo ata që duni me bo gjithmonë me ep shumë dashni, paqit plot shëndet. Edhe flokët duan dashni. S'ki nevoj. Edhe flokët dojnë dashni. Faleminderit gjithëve që keni qenë me neve sot. Shihemi në nesër në orën 16, ndërkohë edhe një orë jena bashkë, kështu që siguroni me na dëgju ose përmes frekuencave tona, ose duke marrë aplikacionin, ose përmes portalit ton ku dhe i gjeni lajmet më të fundit nga filmi, nga sporti, nga muzika dhe gjithçka tjetër. Tung tung.